është thënë se ndoshta po rënë se gati për t'u bashkuar. A ka zhvillime ditëve të fundit ajo, sepse më pas u demantuan. Por prap po kthehet si tim. PDK-ja do dë të jetë ato ku don Partia Demokratike dhe ku doin votuesit e saj, por jo ku të tjerët e mendojnë. Ku don PDK-ja dhe votuesit e saj? E arrestojnë, është në shërbim të qytetarëve. Vetëm një shembull po jamar. Në muajin prill kemi propozuar pakon bështetëse përri me këmbje ekonomike, me dy ligje cilat është dashë të miratohen, të cilat nuk i kanë bështetur partit cilat i kanë fituar zedet, lëdëkëja dhe vëdvendosje. Dhe tani jemi në arë në një fazi situat ku duhet kalot kjo pako dhe për dhe kë është duke bërë më të mirën në brenda kuvendit në interes që të gjithetarët Republikës Kosovës, nuk e shuajnë vetën që t'jemi pjesë e as njerët palë, as e LDK-s, as e Levizës vendvendosje, ashtu si atë mund në të qeverive të mashtrimit. Dhe ku, ku është kaja... shur... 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 e në vetën, Zotja Gjiu? Ku duhet jetë për dhe këja? Në opozit, apo në zhjetë të Në opozit, ne jemi fitora. deklaruar me gjashtë të torë, të në e në dhe pa u certifikua mi rezultatet, qytetari ju ka besuar LDK-s jo, po dhe vëtë vendosës, edhe logaritë dhe një duhet ta kërkoj për situatën aktuale për i tyre për dëkeja e ka votuar edhe rëshikime në bugjetit, ka votuar edhe marveshtet në nërkomtare, ka dhen oferten për i me këmbi ekonomike, jo 170 euro, jo vëtëm 130 euro, por oferta e partijës demokratike në pakën bërtesi ka qenë 300 euro, Para mendojnë, i këta ja u kam përmtu punëtorë është policisë dhe inspektorëve ka 300 euro, asë ato s'kanë qenë në zëtë mjabë, mjabë. Që lere për atë 170 tërshën, ka jam kanë njëmë ka njerë dy, 130 tërshën se kanë morë më shumë se gjysë me qytetarëve që kanë aplikuar. Pra i kanë mashtruar qytetarët dhe nuk i kanë bështetë. Ndërko, Zdoja Gjiu, kjo qeveri, përveç shëndetësi, të bëjmë pun tjera të mira. Po shpo shojnë, nështë ta jojnë, bjëmë ma shumë vlerës e vlerësu, nuk po shojnë që ka në e punë të mirë. A